Kosova dhe Bosnia e Hercegovina dalin nga një e kaluar pothuajse ngjashme, megjithse tani Kosova ka infrastrukturë më të mirë politike. Në të dyja vendet partitë politike dalin që të jenë më së paku të besueshme karshi institucioneve tjera, ndërkohë që Bashkimin Evropian e dëshirojnë më shumë vendi ynë se sa Bosnia. Këto janë të gjeturat e studimit krahasues në mes të Bosnjë e Hercegovinës dhe Kosovës mbi sistemet politike, partijake dhe zgjedhore, të cilat u prezentua në konferencën rajonale Studimi krahasues i sistemit zgjedhor në Ballkan, ndikimi votës personale në demokracinë e brendshme të partive politike organizuar nga Kipret. Mentor Agani nga Kipret tregon për të gjeturat e këtij hulumtimi, dallimet dhe ngjashmëritë mes këtyre dy vendeve. Sa i përket natyrës së shtetit, Bosnia është shtet i entiteteve, ndërkaq Kosova është shteti i qytetarëve. Po ashtu sa i përket shtetësisë, Bosnia vazhdon traditën e trashëgimisë ish Jugoslave. Ekziston shtetësia e shtetit të Bosnjës edhe shtetësia e entiteteve shtetërore, ndërkaq në Kosovë ekziston vetëm shtetësia e shtetit. Në këtë studim u theksua se përkundër Bosnjës, pluralizmi në Kosovë është një përvojë e re. Në kuadër të kësaj baze juridike të themelimit veprimtarisë aktiviteteve të partive politike, dallimi është tek themelimi, ku në Bosnjë e Hercegovinë bëhet në nivele të ndryshme administrative, ndërsa në Kosovë bëhet në nivel shtetëror. E hulumtuesi nga Bosnjë e Hercegovina, Amer Osmiç, tregon se në hulumtimet e bëra rezulton se partitë politike në të dyja vendet dalin më pak të besueshme karshi institucioneve tjera. Në vitin 2015, 30.000 banorë janë larguar nga Bosnia si shkaki i papunësisë, korrupsionit dhe situatës ekonomike. Në bazë të ulumtimit, partitë politike në Kosovë renditën me 20% besueshmëri, përderisa në Bosnjë e Hercegovinë me 15%, që do të thotë se partitë politike në të dyja vendet dalin të jenë më së paku të besueshme. Në këtë konferencë rajonale morën pjesë edhe përfaqësues të partive politike në Kosovë, si dhe përfaqësues të shoqërisë civile.